Yuli Nuskin. Atyre. Uroj që kjo sallë të jetë siguruar, Yuli. E keni siguruar, besoj, tek siguracionet. Sepse salla do të digjet flak tani, Yuli. Ku shkon me, ku shkon? Do të mirpresësh një këngëtare fantastike. Ftojmë Flaka Krelanin. Përshëndetje. Ua, mi Flaka. Flaka, kote fundi, esura, majt paka dhe për ty është bërë problem. Si e? Yuli, mishë pritën nga të shmë i plot. Si e një, që shi e. E jemi hëmë, që po? Si ke qenë? Si e ti mirë. Që ke bërë shumë simpatike, që ke dopsuar. Po, dhe ti e këshu. Qaj? Që ke shumë doshur. Unë ha shumë dhe pak. Avo? E. E. Shkoj vetëm pak dualet se... Shiko, kujdes me këto takat se që ke shumë simpatike dhe kujdes në dualet. Pa me atë, po shkoj pak dualet se kam Qa patë, Milali? Qa kemë? E dija që zdut me vesh toka. Pse moj, qa ka më? O, vrova. Jo, në fakt kjo. A, kjo. Qika kjo. Qika kjo tjetra! Në fakt dyja. Të dyja? O, po. Gjo, më falë, prisë po shkoj po thrasë ndimë se unë si jam për këto punë, d'akord? Ha. O, zëtë e madhë. Ku s'kena ne? A ke telefon aty, se s'kam telefon? Ne se varja, s'kara. Alo! Alo! Alo, hama! O cub! Hama! O cub! Hama, Yuli, të gjoj! O cubi! Hama, unë të gjoj! Hajde se kara Flaka këtu! Qyqa! Qa ke lëndesur, ore? Ore, Yuli, qëfar ke lëndesur? Nga kara Flaka në shpivoj! Ore ti, e më të resja për e mos ke lëndoj në qiri ndesur, ore! Si qa zdo qiri, po që s'li dhe ka qiri ju? O s'po dhe më karë flaka! Mos ke lë sopën, ore, mos ke lë sopën, ore, na vure! O qa sopën, mos ka sopën! O kjo s'me vesh, o cubi, po lja, po të lutëm shumë po hajde! Ore ti, mos ke lë... More, qa ke lëndesur? O cubi, po jo për karë flaka, o cubi, qa i du bo, o cubi! Po qa ke, po pëse për tepër? Po s'na karë flaka, me shikoj! Ore, Yuli, oj, idiot, ku e ke flakën, po të shenë? Stop! Mos më bërtit mu në telefon se të nëziva! Ku e ke flakën, po të shenë, na doqje palatën? Flaka Krelani na ka rënë në shtëpi, na! Këte, pije tashi! Na falni për shqetësimin se... Erdhëm dhe kështu! Më vjen keqë tashi? Si aroj, jo, burideu! Ku ka rënë flaka, bra, gëdau flaka, që them? Idiot! Si jeni, Flaka? Mirë, të qishirë. Êshtë cubi, cubi. Okej, qa ka kjo vajza? Qepe dhe krepa. Urëzu dhe... Qa ndjenë? Qa ndjenë, më, qa ndjenë? Dhimbje. Dhimbje? Dhimbje. Nga të vjem, nga të buron dhimbja, që këtej lartë? Këtu, pak të kesh. Juli, se ka pun kjo, se nuk po si nga buron dhimbja. Nga i buron më dhimbja. Ja, këtu. Nga këtu, shiko, se unë jam mjeshtre për këtë pun. Dale, hapu një qik të jandej. Ajde, Juli, ajde kape një qiko, Juli. Këtë kapi? Këtë vajzën, Flakën. Ta të heq këtej që ta të hapi? Një, dy, tre. E, a, veç pak, se për një maj pas ke durt magjike. I këtë, me vërtet? I ka durt magjike? Sa gjona drejtona jo? Sigurisht. Mirë, mirë. Zamra, në soj mirë. Falemderi, taj të shkuara edhe ty. U qyqa, që ishte kjo? Sa e mirë kjo gotë sa. Flaka. Këto i leti? Flaka. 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 Ja, jema mirë të shi? Po. Flaka, më dëgjonë, Endri jam. Po. E ke parë filmin e fundit të Disneyt? Po. Aha, atere, si të filmin e fundit i Disneyt, ty të kanë bërë një malkin që vetën dashuria e vërtet mund të heshë. E bukra dhe bisha. Ti bisha? Jo, si jam bisha unë, jam i lodhër farë. Ja, një sekundë, oke. Ja, ke morë fry me të rënda filit, mo? Ja marëm. Kur do të shi? Shiko, Juli. Po. Gjitho dit... Po mik në petale. Po. Por? Mund të ftesë. Ushmi. Ah, po, ty po. Unë, ma unë. E qa. Kur po zbrisja,
shkallët e palatit një dit. Po. Një grua plak, që ishte... Si shtriga, ma shtrik, shtrik. Po, si shtriga që e ka ftyrën si pim. Më dha këtë trëndafil dhe më bunin një malkim si profeci. Edhe më tha. Po. Kur këtë trëndafil të vyshket, shpirti të ndryshket. Kur petalja fundit e këtë rën, dashuria vërtet, puthjen, duhet ta këtë lën. Su dhe një fjallin puthjen? Puthjen! Janë bo njërës këqi. Janë bo njërës mos du me pa mirë. A e kuptoj pozitën time, o Juli. Qa të kuptoj o pozitën tënde? Pozitën time, po ti mund të më ndimosh. E di, po si ti qatë. Ti faktikisht e një personin me të cilin. E njofë në personin? Në qo se e njofë do të ndimoj me gjithë zemër. Ha, që. Më falë, kush është kjo? Ma thuj pak emrin? Kush është kjo? Është njërë nga ju këtu. Nga ju gu? Nga ju këtu, ma vla. A, nga ne këtu. Nga ju këtu. Nga ju këtu. Është muzikant si onë. Muzikant si ti? Po. E duaj, e quajnë. Si e ka emrin? Si e ka emrin? Faka DJ Trump. DJ Trump? Ja. Po që ishte kjo faka? Duhet faka DJ. Dhe më thonë, okej, e thrasun DJ Trumpin, së shpërblim fare. Po, patjetë partitë të sajë, du të ma shpëtoj e. Pegi, besti shpëja duhet të triumfojnë me gjithë shka. Stay here. Alright. Titëm. Hey, DJ Trump! Hey, jop, man. What's up, man? Lëri këto tashi. Flaka, DJ Trump. Ky është DJ Trump. Hey, you bitch. DJ Trump, jetët tona janë shkruar për të qenë bashk. Ku janë shkrujt në? E ka shkrujt me në balë, për të qenë bashk. Ti e dashuria ime. Dhe unë duhet jenë dashuria jote, që të më qlirosh nga malkimi. Qa malkimi kemë, qa problemi ka kemë? Më tha që kjo duhet martohet se zbën me ty. Sepse posu martua, dhe i sa të binë këto petalet këtu, atëherë kjo na shuhet flaka. Po s'ka problemë, për këtë e bëjmë nërë, gotë se mirë, ja? Ha? Po s'ka problemë farëmë? S'është problemë? I bëjmë nërë, po më... Gatë! Po si delim të vdesje... Gatë! E, shiko, hajtë, martohë! Një sekundë, më vla, një sekundë, se s'du me bovit për dokumenta. Asë mos e kjetë halë dhe... Që për dokumenta, se ku do vitë jetë në Kosovë ke për ty? Po, No. E, për lehet është... Okej, lere se e bëjmë prifti, lere. Aman, kjute. Hajde një! Na duhet prifti, bra. Po ja pra për bëj vetë! Ecim! Aman, në të kjute, aman, të ashtë. I sekon, atjerë. A do ndi DJ Trump, të marrë shlakën për... Trojtë ka dalë më vla, ku shkojmë ti, unë se kam asë familje me vete që mu... Po familje, ku ta marrë familje të shi, familje 2.000 km lë, ku ta marrë familje të shi, vje keqë. Po ne do martohemi bashkë, që do familje. Më shpik një familje. Shiko, thrasi shokun tim që ta vëmë vend babit, ha? I sekon. Hajde se kam një dy live sot, plak, nuk të... Alo? Jepi. Alo? O, ku shi e marrë vla? Alo? Ku shi e marrë mburë? Alo? Alo, të gjoj, ku shje? Si ku shje? Ku shje ti që mërë telefon? O plak, unë mora se du Albanon, ti ku shje që i delë? Albanon do, ku shje ti? Po ti ku shje, mërë ba? Po ti ku shje që du Albanon? Po jam Juli, mo shoku vetë, më kalet... Jam qaci. Po që po bënë aty, mërë ba? Po jam shoku Albanon, po që bëndi, po ti që bëndi që mërë telefon në atën. Oke, o qaci, si je, aje mirë, ja. Mirë, si je. Dakor, a mund t'ma kalosh pak Albano t'lutë se kam një punë? Jo, nuk t'a kaloj do të, se shesh po bënë. O, Albano! Uor, Albano! O, Juli, t'gjot. Kur do? Ha, more, do vish? Ja, erdi, t'gjot, 2 minuta, sa t'vi Albano, t'gjot. Ku jeti, Juli, tani? Unë jam në shfaqim, në shfaqim. Jo, shumë mirë, do më marrësh gjysëm kile ka shkavalla t'y të supermarketim. O, qaci! Jam në shfaqje, jam direkt live. Ja, jenë në shfaqje me drejt. Ma kaloj qik Albanon. Na së derdi Albanon, na. Ma kaloj qik Albanon. Nga unë mirë, haj. Alo, Albano. Ha, more. Hajdi qik tu shpesh se kemi nevoj për ty të nga përshme. Pa, i përna qa kokën vjuna të pitashe, qa do? Pa, hajde mo ti të shjatë, e. Mirja erda, ja të pjesë tati. O, tati, ti ki qik të Juli. Mirë. Se babin se marrin, do të bëjmë Albano, d'akord? Hajtë se kam 2 Wembley live. Hajtë.
Hajde, Albano, shdo. Shiko. Flaka, flaka, do të martohet me DJ Trump. Po të martohem, të rashikojnë, që duham. Prit, prit, dakor, ma e di. Po shiko, nena duhet që ti jesh pak babi flakës, sepse nuk martohet do të paprindër. Babi flakës unë, babi flakës dhe e kuptimin to be your daddy. No, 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 no. No, no, no. Just daddy. Shiko, daddy mër, daddy. Ba, tamam. Daddy tamam, mër, daddy tamam. Hajde, vali lesht. Babi, babi. O, shpirti babi, të na trashikojsh të ndër. Ja më nashtu djerë. O, dhe tur se e lash. Ma basu mua, të plasa në shesh. E lash fare, të martoj një treshe pasaj, e lash. Ta s'qarojmë. Flaka është Kosovare, nuk mund t'jesh nga jugu, babaj. Shë që do bësh... A, ta bëj Kosovare? Do bësh i Kosovare. Po mua gjerë e bëj baba Kosovare, ti unë janë ekstremi jugut. Unë nga fjeri e lartë, duke gjithë Kosovare. A e se më është përpichu, përpichu, përpichu. Hajde. Të më trashgosh, shpirti bobës. I qinë vjeti bobës e me të qatë burë që ke marë. Për shënetje dhunder, unë jam baba Flakës. DJ Trump. Qak maku, baba Flakës. DJ Trump. Falem ndeli. Do të gurojmë, do të gurojmë se do në shtrish gotës, kena që me bo. Atjer, shiko. Të shi nga duhet, shumë mirë e bërë, të shi nga duhet dhe mamaja se duhet të dy prindrit. Mama, mërë një mamë. Jo, bëj ti të dyja se s'kemi lek të shi, hajde. Ta bimë me mamanë? Po, bëj. Po si ta bimë, po që shfitoj unë falë që i bëjtë? Po, po, do t'le një avë me dashnorën shfitimit. Jo, dy avë, po do bide mamanë dhe babanë dy avë. Mirë. Tre, tre, tre. Tre, e shi shi, shumë mirë. Proj do shurdhonën, unë jam baba Flakës Çakmaku, të prezentoj nusën ti me bombollën e gazit. Mirë se e bragabim. E bragabim. E bragabim. Se kam kështë zërin femrat Kosovë. Pra po të prezentoj nusën ti me bombojnë e gazit. Për shnetit këtë qënë teta. Qësh je? A je mirë? Unë jam nona Flakës. E jo, falë dhe makë. Pëlqen, pëlqen Flakë. E ke gjetë interesant. A ta fillu... Qa i suva i që se ka gjetë interesant. Ti se ka gjetë interesant. Pusho mi gru se interesant ka gjetë. Shri pusho e diu se është goca ime. Hapa oh. Bilo kështë arash me shpudu. O, oh, qifti. Një dialog një qift. E di. Prinder ma i djot, s'ke mujtë po, më ndjesh. Po s'ki që ku t'i gjej prinder tjeta shqipe. S'ju pëlqej, e? S'ju pëlqej. Do t'i bëje Liona. A dhe jërë, atjerë. E, jo, pa dhe maka, kam live në durës pasaj, e? Morëm vesh, e morëm. Atjerë filloj. Shqipe kushan kohët për lehe. A do në ti, ata, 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 ata? A, komën si ma shpejt me shpejtu procedurën. Direkt, direkt. A do në ti flaka krelani? Se ati fila tiqen. Po. A do në ti flaka krelani? Të marrësh për burë DJ Traha? Ha? Dhe të respektosh në të mirë në të keqë, dhe sa vdekjo të ndaha? Huaj! A do me? Po, po, hajtë ma shpejtë, hajtë, për të ndafile ka. Atjerë, a do ti DJ Trump të marrësh për grua fëllë akë, hë, hë, po. Po e marrë si po, ho, ho. Hajtë të më burë. Atjerë. Shpirti bëbë, që ka prifti si kastriot tusha. Juve artist? Atjerë, për para si t'ju shpallë burë e gruhu, ha, në këtë salë me 200 veta, dua të pyes, a ka dikush diçka kundër që të flas tash ose të hesh për gjithmonë? Ho. Ho. Mama, fuck. Only right that we be fair. What the fuck you doing, baby? He told me. What the fuck you doing, motherfucker? What the fuck you doing? What are you doing this to me, motherfucker? What's up, man? I have a lot of good bars here, motherfucker. You understand what I'm saying, baby? Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying, baby? Do you understand? You're doing this to me, motherfucker! June! You're doing this to me! Don't worry, baby! What you doing? What you doing, this skinny bitch? You're doing this to me? What do I do this pussycat to? What? What this, man? What the heck what are you doing here, you muffo? Who the fuck are you, girl? What the fuck are you talking about? Me and my face yeah, tonight I'm talking about you. In my house? I'm talking about you. Who what you gonna do, baby? Who the yeah. With me? Yeah. Get the hell out of fucking oh, here, really? Muffo. Really, I'm skinny here, bitch? What you doing? What you doing? What you doing? What you doing here? Yeah, what you doing, girl? Get I have a big ass hey, hey. Get that. I come with you, man. Look at me, baby. That's
Ka prishti më. Hej, që i të po më blë? Që i të po më plako? Që të co, fatë maka. Shpirti babë, shkema ka. Shpirti babë, sva, pse ke bo lafe me letri vullën? Na lemo se do, a ka mundësi? Mos ta banë si repisti. Se repista e na në vetë në pre Kosove. A mervesh? Ti e një grobë. Sili, vla. Ne. O, Hysen, ti lidhe me i pop të ki. My name is MC Fucker Asshole. Do you understand? Qetësi! Qetësi, ma plak se po martojmë di këtu. Se po na. Atër, kush ka kundër, ditë qa kishe kundër ti? Listen. Listen, girl. Watch me, babe. This boy here has a lot of girlfriends. Shumë dashnore, lale. Kicuni këtu ka shumë dashnore, pa ti se dashnore, ti shosh të dashnore, dashnore me gocën që ti sjeli. Dashnore të gocën, pa ti sjeli. Ja, ti sjeli të shi dashnore. Ta në bojma, po sot ka dashnore. Sa dashnore, lale më sot do martohë, mërta. Girls, come on, babe. Hey, girly, 3 vjet me këtë, dashnore, 3 vjeçare, ope konviktore, shife këtë dashnore. 5 vjet dashnore, akullore, dashnore, akullore. Po pleb, si s'të vjen tur? Si nuk të vjen tur? Qa keni mi piqis? Po më thejtë më doje pra. Një. E, harrove ku më thejtë më doje përjetësisht, edhe më ndethjesh me një mesaj që po më thejtë po shkojtë dhe bu? Dhe pas taj s'u këtheve kur? Marë oferta. Bërë pa kisë kajtë. Të baroj oferta. Po mua marë pleqë, unë grite sot në mëgjes nga krevati më puse në balë, nuk më puse las në buzë, dhe më the do iki se jam shofer në sanatorium. What? 3 vjetë dashnore, 5 vjetë dashnore, po... Po ti më... Po unë jam shoku i ngusht, më jam me grupin. Po që grupi e ti më? Me këta më, me këta. Me da me cërsekës edhe iku, me braktisë. I ka një spinaj që sëti, vazhdo. Po qarë kekë shumë, se e bërë shumë. Pe i kem lejtë bërtojmë se latë nëmë. Fajnë, a mund të sem diqka si më i madhi si baba këtu? Pa ti. Se ju shofë që zije një këshu gota, quna, treja, dhe zemra po më dhemë, dhe duhet me u thoni gjo, pa tjetër duhet me u thoni gjo, ku i shofë tjeni. Ku është banjo, mërë se vdisha. Po është banja morë, të më është botë që si beton. Po pas ta. Po është banja mirë. Po që atje? Amor la, amor, fol. O, së kuka. Atjerë. Leta kurorzojmë të qifës në martes. E, më shqyqyrë. Dhëndri mund të apuqi puqi nusën. Ose mund të apuqi nuhu. Se... E mori. Zonja dhe zotrin ishte Flaka Kërlani. Edhe një e një të të kine fort për Flakën. Bravo Flaka! Hajde, bëjmë ti kjengë nashë. Hajde, bëjmë kjengë. Oke, tani le të ndjekim këngën e fundit. Më shpo beton.